Në fund, për ta mbyllur këtë cikël, kemi lënë një nga aspektet më të rëndësishme të transformimit të ndodhur në këto vite, që është revolucioni digital, përmes cilit hap pas hapi po ndodh një proces transformimi rrënjësor i marrëdhënieve të shtetit me qytetarët, po hidhen bazat e një sistemi të sigurt antikorrupsion në shërbimet për qytetarët, dhe po sigurohet perspektiva e afërt e kalimit të Shqipërisë në një nivel tjetër, realisht në një nivel tjetër, përsa i përket funksionimit të brendshëm të shtetit dhe funksionimit të arsyes më të rëndësishme të ekzistencës së shtetit, marrëdhënies transparente, efikase, të drejtë për drejtë me qytetarët. Më lejoni që t'ju kujtoj, duke u kthyer pak mbrapa, se dy goditjet e rënda që ne kemi marrë njëra pas tjetrës, Tërmeti dhe pastaj pandemia, nuk do të ishin përballuar dot ashtu siç janë përballuar, nëse ne nuk do të ishim në fazën e këtij revolucioni ku këto dy ngjarje të mëdha e gjetën Shqipërinë. Parafyturoni vetëm për një çast se çfarë do të mund bënim. Nëse në momentin kur duhet të garantonim mbylljen e përgjithshme të një vitin parë, nuk do të kishim mundësi që t'ju shërbenim të gjithë qytetarëve në nevojë për të dalë nga shtëpia. Parafyturoni sikur kjo ngjarje shumë e rëndë, kjo fatkeqësi shumë e madhe, të na kishte gjetur në kohën kur ky shtet kishte vetëm 1% të shërbimeve online. 1%. Dhe vetëm 50.000 përdorus të këtyre shërbime. Ndërko që sot, nga 14 shërbime që ishin kur ne e nisëm këtë revolucion, kemi 1207 shërbime dhe nga 50.000 përdorus kemi 1.87 milion përdorus. Nga 51.000 aplikime për shërbime online në vitin 2013, sot në vitin 2021, kemi 7.7 milion. Nëse në vitin 2013 kishte vetëm 6 regjistra elektronik me total 608.000 transakcione, sot ka 55 databaza
që e shkëmben informacion në kohë reale me 125 milion transakcione, pra me një numër transakcionesh ndër veprimesh online, të rritur 211 herë. Nga ana tjetër, kemi bërë një llogari dhe pak të revolucion deri në këtë fazë ku ka ardhur, ne, apo më saktë qytetarët shqiptar, do të kishin konsumuar 472 vjet pritje në përradha. Pra janë shkurtuar 472 vjet kohë pritje në përradha, si kohë e argjuar. Vetëm gjatë periudhës pandemisë janë shërbyer 1.2 milion subjekte, janë kursyer përveç të tjerave 293 vite pritje. Dhe në total u janë kursyer qytetarëve përmes shërbimeve online 4 milion euro, që do kishin shkuar vetëm për ato tarifat minimale, po prap tarifa për dokumenta në radhë, pa llogaritur kursimet e bakshisheve dhe rushfeteve që ky sistem i azgjëson komplet për ato shërbime që sot ne kryejmë. Sot, Shqipëria ka faktikisht 95% shërbime online. Pra, për 95% të shërbimeve që ofron shteti shqiptar për qytetarët, qytetarët nuk ka nevojë të shkojnë në asnjë zyrë, nuk ka nevojë të takojnë asnjë lloj personi, nuk ka nevojë të bëjnë asnjë hap nga vendi ku janë nëse kanë me vete smartphone-in e tyre. Apo duhet lëvizin vetëm drejt kompjuterit më të afërt në dhomën tjetër apo tek dikush pranë.